Duhet të presin derisa automjetet të kalojnë. Ani pse është pjesë e trotuarit, kjo hapësirë ka kohë që është zënë. Meqë konsiderohet si njëri ndër objektet më të vjetra në kryeqytet, institucionet e kanë siguruar me hekura mbajtës. E kjo gjë po pamundson qytetarëve ecje në për trotuar. Ndërkohë frekuentimi i këmbësorëve në këtë anë është shumë i madh dhe ata duhet të kenë kujdes të shtuar për të kaluar në këtë pjesë. Lidhur me këtë, shqetësimi i qytetarëve është i madh. Po, shumë e rrezikshme se vetë shpeshherë kaloj qanej edhe kur vijnë autobus, ato të nai mjeti transportit më i madh, është kogja rrezik se të ngushtohet shumë rruga, edhe është një zonë, edhe është një objekt që nuk ka ndaj farë vlere, qysh do këtë, nëse kishin dash me rujt e kishin rujt ma erët, jo me lanë këtë gjendje. Nuk është në regull, është dhe me i hije katose me shem krejt, edhe me konë me gjanë se gjithmonë rrëgët, po mas shumë të janë të reziku më ullëtarë. Me qenë se nga qeverisja aktuale, kjo çështje nuk është rregulluar, ka disa qytetarë që presin më shumë seriozitet në këtë drejtim nga qeverisja e re e komunës. Kjo është e patërhershme këtu. Unë nuk di ku janë inspekcionet, organet përkase, duhet më ndërmu urgjentisht, se këtu është rruga pothuajse më e frekuentuar në qytet. Ju shpresoj tash që rritë arsye ndoshta ndonë diçka të. Që 98 është nuk kom koment. Si të gjamia të shkolla Sami Froshi është gati për murdzu, edhe kjo nuk është gjaj mirë, i shala kryetarit i tjetër që vjena është të bëndi qka. E që blokimi trotuarve paraqet një problem serios dhe rrezik potencial, thuhet edhe nga ekspertët e komunikacionit. Po që qënë e zakonisht në për vendet tona, si në mas kërë qyteti ku jetojmë, po edhe qytetet tjera kemi hapsir të trotuarëve të nxënta si rezultati parkingu të një automjeti, apo rastet tjera. Tutja Ameti shtoj që institucionet duhet të ndërmarin hapa konkret për shkak se edhe objekti në fjallë është gjysë më i rënuar, gjë që rrezikon edhe më shumë qytetarët. Duhet konkretisht të konsultuat me inxhinierë të komunikacionit, të vendosen shenjat sinalizimit vertikal për devijim të këmbësorëve në anën tjetër të rrugës, të shfrytëzohet pjesa tjetër e trotuarit, edhe kësaj i shmangmi edhe gërshetimit me automjete. Ndërkohë, televizioni ka provuar të marrë një qëndrim edhe nga komuna e Prishtinës, mirë po këta të fundit si shpesh herë nuk kanë kthyer përgjigje.